shkruan Mehmet Prishtina. Çka do të thotë për Kosovën fitoria Bindse e Vučićit në zgjedhjet e fundit në Serbi? Për t'ju përgjigjur sa më sakt kësaj pyetje, do të duhet të rishikojmë edhe njëherë pozicionin e Serbisë kundrejt zhvillimeve rajonale, përfshi edhe agresionin rus në Ukrainë si dhe reflektimin e këtyre ngjarjeve në një dioptri më të gjerë politike ndërkombëtare. Tani në Beograd edhe 4 vjet do ta kemi regjimin autokrat të Vučićit, kurse jetgjatësia e tij në politik lidhet ngushtë me mendësinë popullore serbe, që dukshëm anon nga radikalizmi dhe nacionalizmi primitiv. Fshata dhe plejsh serbe duan Vučićin sepse ai ushqen me prrava mesjetare mbi Kosovën djepi Serbis, ndërkohë që të rinj të nxitur nga mos perspektiva gjithnjë e më tepër po e braktisin vendin e tyre. Po Kosova a humb apo përfiton nga fitoria e Vučićit në zgjedhjet e fundit? Kjo para së gjithash do të varej nga dy faktorë. Në radhë të parë do të varej nga qëndrimi që do të mbajë Vučićin ndaj Kosovës në procesin negocues në Bruksel dhe së dyti do të varej edhe nga sjellja e leadershipit të Kosovës ndaj këtij procesi. Analistët perëndimor janë të prirur që të vendosin si një paralele në mes të Titos dhe Vučićit, pasi që ky fundit luan gjashëm si dikur Tito midis lindjes dhe perëndimit. Nga rusët Vučići merr gaz me një çmim ekonomik, por njëkohësisht që prej 15 vjetësh është përfituesi 3 miliardë eurove nga jashtëquajtur i fondi për afrimit me BE-n. Ekzibicionet politike të Vučićit kanë bërë që ai të bëjë për vete në Serbi simpatizantët dhe nacionalistëve populist, kurse në Europë të shikohet ende si figurë që ruan balancimet lindje perëndim në Ballkanin Perëndimor. Brukseli tash e madje do të investojë edhe më tepër vëmendje diplomatike për ta joshur Vučićin me radarët eurointegrues në mënyrë që ai të distancohet gradualisht nga Kremlini. Por a mund të ndodhë që Vučići të distancohet nga vëllai i madh Putini? Kjo para së gjithash do të varet nga epilogu i zhvillimeve në Ukrainë, ku invazioni rus ka hyrë në muajin e dytë dhe ende nuk duket e qartë një strategji dalse e Rusisë nga balta pushtuese në Ukrainë. Me fjalë të tjera, fuqia e Putinit tash etutje do të matet në Beograd dhe ky do të jetë një barometër i Brukselit kundrejt Serbis. Por si do të reflektohet kjo në Kosovë? Leadershipi kosovar nuk do ta ketë lehtë të sillet në njërën anë mes të një Vučićit populist që para Europës paraqitet me kapotën e Titos dhe në anën tjetër Brukselit që insiston në realizimin e marrëveshjeve të nënshkruara. Ka ndryshuar perceptimi i perëndimit ndaj politikanëve në Beograd dhe tani nuk vlen më ajo formula e mëparshme: sa më shumë radikal të paarsyeshëm në Beograd, aq më mirë për Kosovën. Por rrjedhoi komuniteti ndërkombëtar nuk po sillet tani si kur para 23 viteve. Vetëm kujtojeni Miloševićin, falko kforcisë të tij pasoi bombardimi i NATO-s. Por sot për hir të Rusisë, Bashkimi Evropian, të paktën këta që aktualisht janë në krye të tij, është i gatshëm të bëjë sa më shumë koncesione Beogradit në mënyrë që të krijohet një farë distancimi me Kremlinin dhe kjo ndikon tepër negativisht në raport me Kosovën. Ekziston vetëm një shpresë, ajo quhet SBA. Leadershipi kosovar duhet të bëjë çmos që ta ruajë dhe kultivojë mbështetjen amerikane, dhe kjo bëhet vetëm duke qenë kooperues të sinqert me Washingtonin dhe duke ofruar zgjidhje që janë pragmatike e të pranueshme për miqtë tan amerikan. Gjithçka tjetër është rrahje uji në Havan. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.